إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Falëndrimi i takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falëndrojmë dhe vetëm prej ti falë dhe ndihme kërkojmë. Ka udhëzon Allahu Azza wa Jall në rrugën e ti të drejt, nuk ka kush e humbë. Dhe kejla i thitë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nuk ka kush e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka Zot të adhuruar me të drejt për pos Allahut Azza wa Jall, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti, paqe dhe salavate dhe selamet qofshin mbi këtë njeriu më të zgjedhur, mbi sipërfaqen e tokës, mbi shpirtin e ti, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër të nderuar, do të flasim me lejnë Allahut Azza wa Jall sot për një thesar të çmuar, ku vërtet e kërkon çdo njeri. E kërkon i riu, e kërkon dhe i moshuari. E kërkon burr, qoft, apo grua. Ajo vlezër të nderuar titullohet apo quhet lumturi. Shumë prej njerëzve kërkojnë lumturien, por se e kanë humbur rrugën se si duhet që të kërkohet kjo lumturi. Disa njerëz mendojnë se nëse ata ngrumbullojnë nga kjo pasuria e kësoj dunjojës, sa më shumë që grumbullojnë nga kjo pasuria e kësoj dunjojës, aq më shumë do të shtohet lumturia dhe do të jetë njeri i lumtur. Porse realitet ki e ka gabuar rrugën e kërkimit të lumturisë, kurse Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an al-hakumut takathur. Ju ka grumbulluar juve, ju ka preokupuar juve grumbullimi i pasurijës. Deri kur, hatta zurtumul meqabir, deri sa të vizitoj një varezat. Dhe më thonë, njeri unë këtë dynjo, vrapon pas pasurijës, vrapon pas grumbullimit pasurijës, grumbullimit të holave, deri kur do të frijet, deri kur do të ngopët, deri sa zurtumul meqabir, deri sa të hini në varezat. Nuk i frihet syri njeriut. Për ata tha për nga mberi alehi salatu vësselam, lo u tjeb në ademe, u adjen min dheheb, nëse birit ademit, do t'ja kishë mi dhonë një lugin me ari. A do t'ishë mjaftu, thot për nga mberi alehi salatu vësselam, letemen në thenjen, do t'kishë dëshiru që ta ketë edhe një tjetër, dyti ketë. Thot, për nga mbira li sallatu vesselam, la utje u adjeni, le të menë në thali, nësa i kish mi dhonë dy lugina me arë, me ari, do të kish kërku edhe luginën e tretë. Qa tha? O la jem la u, gjofu bënu ademe illa të turabë, dhe nuk janë gopë asesi barku njeriut, asesi barku njeriut, asesi syrin e njeriut, illa të turabë, për posë e dheju. Dhe me thonë qka, për posë e dheju kur të bjenë më në varë, edhe mbulohët edhe shese e len pasurin, e len kret atë të cilën e ka pas nga ndërtesat, nga pasuria, nga të lojlojsht pasuria të lojlojshme, e shese atëherë thot mjaft, mjaft. Por deri sa është gjallë, ka lakmi pas pasuris dhe grumbullimin e saj dhe thot Allah i ka preokupu njerëzit grumbullimi i kësaj pasurie. Dhe kështu shohim se sa më tepër njeriu që ka pasurinë këtë dynjë,
aq më shumë preokupohet dhe ai nuk është i kënaqur se vazhdimisht mendon se si ta shton pasurinë, vazhdimisht është i preokupuar se thu filan malli, filan biznesi nuk e zet xhumi natën, kthehet në këtë krah, kthehet në atë krah, në banka më kanë shkuar inflacioni, a ka hip, a ka zdrip, a çka është bë, ai nuk është i rehatshëm. Me këtë nën kuptojmë se lumturia është e gabuar rruga e lumturisë për ta kërkuar pra lumturinë përmes pasurisë. Po ashtu disa njerëz mendojnë se rruga e qëlluar për ta arritur lumturinë është në shumimin e fëmijëve. Sa më shumë që ka fëmijë, aq më i lumtur do të jetë se ka për rreth ti shtëpinë të fortë dhe ka fëmijët e ti dhe ai kur shkon që të grumbullon pasurinë, don që t'ja siguron fëmijëve të vet, don t'ja siguron bashortës vet, por çka është më e keqja? Nuk është problem që ai punon për t'ja siguru kafshatën e bukës, por se ai e ndalon nga përmendja Allahut, e ndalon nga namazi, e ndalon nga vepra të afrojnë të Allahu bile bile, shkon edhe ngrumbullon pasurin me harama, me halal, nuk e shikon, qëllimi o si t'i knaqe fëmijët e vetë. Pastaj që ata fëmijë bëhen armiqtë e ti, edhe ata bëhen që ja shkatrojnë edhe dynjon edhe ahiretin. Për atë tha Allahu subhanahu wa taala ja ju alladhina amanu o ju të cilët keni besuar inna min amwalikum wa auladikum adu lakum o ju që keni besuar dijeni se pasuria juaj dhe fëmijët e juaj janë armiqtë e juaj fahdharuhum keni kujdes mos t'u largon nga përmendja e Allahut. Keni kujdes mos t'u largon nga namazi. Keni kujdes mos t'u largon nga dini, nga përmendja e Allahut, sepse melekul mauti mund që t'ju pret në atë hamendjen. Ato të cilët e keni haruar ahiretin dhe vaj për ju, nëse nuk ke qenë me besim dhe me iman, atëherë çka të ndodh? Pra kjo, a do të jetë i lumtur? Vallahi asesi nuk do të jetë i lumtur. E disa njerëz të tjerë mendojnë se rruga e kërkimit lumturisë është duke bërë udhtime të ndryshme, duke bërë emigrime të ndryshme, duke bërë piknike të ndryshme, duke bërë turizme të ndryshme, por e sheh se ndoshta ndukush e ka udhtimet e tij, i ka 20 vite, 30 vite, 40 vite, megjithatë ai 40, 50 dhe 60 dhe ende është duke kërkuar lumturinë nuk e ka gjetë. E disa prej njerëzve mendojnë se lumturia është një iluzion, nuk është realitet, se ekziston në këtë dynjë pra lumturia. Por ne themi wallahi, wabillahi se lumturia ekziston. Lumturia ekziston. Dhe se Allahu Azza wa Jall e ka krijuar lumturinë për njerëzit. Por për cilët njerëz? E ka krijuar për ata njerëzit e devotshëm që kanë zemrën e lidhur me Zotin, që Allahu Azza wa Jall ju ka futë në gjoksat e tyre, ju ka futë në shpirtat e tyre lumturinë. Dhe kjo është një dhurat nga ana Allahut Azza wa Jall. Nuk do të thot se besimtari nuk ka telashe. Nuk do të thot se besimtari nuk ka probleme. Por se pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se njerëzit më të zgjedhur si përfaqën e tokës, edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam ka qenë njeriu i sprovuar. Megjithatë, tha pengamberi alayhi salatu wasalam ashadul ibtila al anbiya mos shumë diçka kanë sprovuar pengambert thumma al amthal falamthal pastaj sipas dinit sipas imanit të cilët e kanë. Nëse e kanë dinin e fort, imanin e fort, edhe sprovat i kanë më të forta. Nëse imanin e ka dobët edhe dinin e ka dobët, atëherë çka? Atëherë i dobësohen, i paksohen, do të thotë sprova dhe fitnet. Porse pengamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar me një hadith i cili e ka filluar me fjalën çudi. Edhe vërtet është çudi. Është çudi, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ajabun li amri mu'min. Është çudi çështja e besimtarit. Inna amrahu kullu lahu khair. Çështja e tij është çdo herë në hajër, çdo herë në mirë. In asabathu sarra, nëse e godet dhe një mirësi, dhe një dhunti, prej dhuntive të Allahut Azza wa Jall, fe sheker e falendron Allahun, fe kenet khajran leh, dhe kjo është khajr, është e mirë për ta. Uajn e sabet hu darra, edhe nëse e godet dhe një keqe, fe saber dhe ban saber, fe hua khajru leh, dhe kjo është e mirë për ta. Ua lej se dhali ka illa li mu'min, dhe nuk është kjo vetëm se për besimtarin.
Domthonë çdo kusht sprovon sipërfaqen e tokës, por shpërblimin dhe kënaqësinë nuk e ka vetëm se besimtari. Çfarë do të thotë kjo? Se nëse Allahu Azza wa Jall jep mirësi, ai e falendron. E Allahu Azza wa Jall thotë: "Wala in shakartum la zidannakum." Nëse ju e falendroni Allahun, Allahu ka për të jashtu të mirat juve. Mirë, ne kuptum se mirësia është prej Allahut dhe se kjo është e mirë dhe se kjo kam i bo dobi njeriut. Po mirë, qka është dobija atër në të sprova? Thot për nga mberi a.s. Një besimtar që e donë Allahu Azza wa Jall, por së është i dopë në veprat e tia, nuk mund të arrit gradën e lartë gjenetit. Atër ju thot me legve subbu lahu min el bela i sabbe. Sprovojni këtë robin tem me sprova të ndryshme. Deri sa ta pastron si përfaqën e tokës, deri sa të hezmi si përfaqën e tokës, pa më kate, deri sa ata arrit në gradat lartat gjenetit, dhote, o Zot, prej ka i kam unë këta mirësit mdoja, prej ka unë këta gradat mdoja, kure di se pun t'i kam posë shumë thjeshta, shumë dvogla, thot ma të sabrin të cilën e ki bo kre godit nga sprovat, ti ki arritën në këtë grad, për shak se me vepra tu e s'ke mund. Dhe ma thonë, është do send kajrë për besimtarin, qofte mirë, qofte keqe, është e kajrit, ama kjo nuk i takon vetëm ai që ka besim në Allahun Azza wa Jall. Se ai që s'ka besim e kur ta godet dhe një keqet ku më gjeti peshmue. Ku pse mu pi gjitha to miliard njerëzve ku mu me mu djek pasuria. Pisa miliard njerëzve ku zoti me ma marë bash mu thmijën tem. Ku pisa njerëzve pisa miliarda mu me metu në pa thmi, s'kam thmi. Allahu Azza wa Jall e sprovan që ajnë e përmes asë sprovës nëse ban sabër të angrit gradat dhe larta, për ata nuk e ka këtë bereqet, nuk e ka këtë mirësi, vetëm saj që e ka besimin Allahun Azza wa Jall. Po ashtu, besimtari nuk mërzitet në këtë dynjo, qovë se ka pasuri, apo s'ka pasuri, qovë pasuri e ti e shumët, apo pasuri e ti e pakt, qovë se e din se Allahu Azza wa Jall, qëta qëka e ka shkujt atë rëzk, qëta ka me hangrë. Atë rëzë që nuk e ka shkujt Allahu Azza wa Jall, nuk ka mundësi ta te i kalon caktimin Allahu subhanu wa ta'ala. Për atë thë për nga mberi a.s. në një hadith. Men kene një jetuhul akhira. Kush e ka për qëllim të jeton këtë dunjo dhe një jeti i ti është i lidhë me akhiretin. Një jeti i ti vebrat e ti janë të lidhë me akhiretin. Një jetuhul akhira. Gjema Allahu lehu shemle. Allahu ja bashkon këtë pun të kësaj dunjojës. Kretë gjonët i arritë. Pse, sa e ko brengën e ahiretit, e Allahu ja bashkon ati gjënat në këtë dunjo. Dhe qëka e thot? Ua gjeale fi dhina unë fi kalbi, dhe ja ban zemrën e ti, ta ketë zemrën e pasur. Dhe me thonë, nuk kana pasuria në dorë, nuk kana pasuria në gjepë, nuk kana pasuria në shpi, po pasuria qenë ka ku? Pasuria qenë ka knatësia shpirtrore, lumëturia që jepë Allahu Azza wa Jall ati besimtarit. Dhina unë fi kalbi, jep, knatësi, në gjoks, o te ti dunja o hejeragime, dunjoj i shkom mbrapa e në nështruar. Allahu ja ban ati besimtarit, ja ban zemrën e ti të rehatshme, që nuk preokupot në këtë dunjo vetë më akiret, Allahu ja bashkon këtë punët edhe dunjoj i shkom për mas edhe pësaj se ka interes dunjojen. Ama dunjoj i shkom për mas. O anë kene hemmuhut dunja, e kush e preokupon këtë dunjo, pasurije e kësoj dunjojens, atëherë që ka thotë Allahu Azza wa Jall, farraqa Allahu lehu gjemë, Allahu ja shpërndon ati punt. O lem të ti minet dunja illa ma kutibe le, dhe nuk i vjen për dunjojës asë një send, por poste që ka e ka caktu Allahu. Lodhu mundohu shka të dushban, gjithë natën më sfle, sën ki me marë ma shumë sata që ta ka caktu Allahu Azza wa Jall. Për ata jo është i qetë. Për ata, parë mendoj këtë krahasimin, ki lodhët ta natën gjumi nuk e zënë, qish me grumbullu pare, qish me bo, qish ma, qish me ketë, ta natën nuk e zënë gjumi nesër, nuk është rahatëshëm, ditën nuk është rahatëshëm, e ki tjetëri, ndoshta pasurija ti është shumë e thjeshtë, ndoshta shtëpia ti është e rëndomt, ndoshta kushtet i ka thjeshtë e rëndomta, por çka është interesant, se edhe pse i ka të rëndomta, është i knasë në zemrën e ti, Allahu Azza wa Jall ka bo pasanik. Për atë, njeriu i lumtur është ai i cili jeton me Allahun Azza wa Jall. Se ai i cili e ka besimin e tij dhe i ka veprat e mira në këtë dunjo, mundohet me bë vepra të mira tek Allahu, Allahu Azza wa Jall e ban të lumtur ata dhe ka vërtetuar ata në Kur'an. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Men amila salihan, kush ban vepra të mira, min dhakarin aw untha, qoftë mashkull apo femër." Wala nuhyennahu hayatan tayyiba, atë
atyre do t'ja u bëj një jetë mirë, një jetë lumtër. Ole ne gjizien ne hum, bi ahseni me kenu jam elun. Ditën e kiametit kam ju dhonë shpërblime matë mdoja se sa veprat e tyre që i kanë bo në këtë dynjo. Për ata i që jeton me Allahun, është i lumtur në dynjo. Ai që jeton me Allahun azuajel, edhe në varë është i lumtur. Do thotë, qështë është në varë i lumtur? Thotë, Allahu azuajel, ata të cilët thanë se Zotë jënë është Allahu, edhe jetuan me atë besim në Allahun, ju zbresin me lek në varë dhe ju thojnë mosu mërzitni, mosu frigoni, se ju kini qenë të lidhur me Allahun, ju kini qenë të mirë, ju kini qenë të lumtur, edhe në varë ka me vabo Allahu azuajel gjennet, edhe ka me vabo të lumtur. Si kjo punë? Thot për nga mbira alihi salatu vesselam, kur ven melekul mauti, kur ven melekul mauti, me janë zerë shpirtin, i thot, ja, a jetu e nëfësut tajibë, o ti shpirti mirë, o ti shpirti mirë, u khrujumin gjeset i tajibë, dil nga trupi jo ti cili është i mirë, bi rohin, wa rejhanin, wa gjennet i naim, dil me erën e kanshme, me erën e bukër dhe i përgëzuar me gjennet, do të shëf vendin e ti në varë, ma të dalë basar, sa do të shikon ajnë gjennet, dhe qka do të ndodhë, do të vjen një njeri i bukur, me fizonomitë të ti të bukur, i pajshëm, i bojshëm, me erë të mirë, edhe i thot, kush je ti sa i bukur qenke, dhe sa era mirë që të vika, thot, unë jam vepra jote e mirë që e ki botin dë njo, ku më ardhë me të shëqru, të ku më ardhë me dhënë nga erenë, se ti vendi do të është në gjenet vetëm se pretë, bëhet kiameti, për ata besimtarët kanë me thonën, Rabbi e kimi sa, o zdo të bëne kiametin ma shpet, që donë që në gjenet. E ata munafikat, ata qafira që s'kanë bo veprat mira, që ka thënë, o zot, afatzoje kiametin, se e di se qka e prete dhe ma e keqe, terë në dunjo, terë në vërë, terë kur dale për Allahut, azuajel. Ama besimtari e ka gjenet në dunjo, e ka gjenet në varë, edhe gjeneti, a lumturia kryesore, është gjeneti Allahut, azuajel. Për ata, me lek kur do t'i presin, muslimanët kur do t'hin gjenet tufa tufa, do t'ju thuat selamun aleikum, pa që Allahu të qofë mbi ju, ti bëtum, ju e një të mirë, ju keni qenë të mirë në dunjo, ju keni qenë me veprat mira, ju keni qenë njerëzit të cilët keni qenë të lumëtur, edhe këtu në gjenet u të khullu lë gjenet e hinë në gjenetin Allahut Azzawajal, Khalidin për gjithmonë. Edhe gjeneti, mirësia gjenetit, knatësit e gjenetit, lumëturi që ka i ka njëri në gjenet nuk krahasohën me shikimin Allahut Azzawajal, se shikimi Allahut Azzawajal, lumëturia ma e madhe e besimtarit, kur ta takon ditën e gjikimit, kur ta takon Allahun Azzawajal në gjenetin e ti të paskeshëm. Për atë, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, njeriu i cili ka jetue mas keshtin këtë dunjo, njeri me sprova mas shumë të kësaj dunjojës, njeri i cili thotë, ka njeri në si përfaqin e tokës ma i sprovumi. Qa të ndodhë ma atë njeri? Por ka qenë muslimani mirë. Thotë Allahu Azzawajal, e merë e fut njëherë në gjenet, gamse, vetëm e gjytë edhe nëzirë për gjenetit. E thotë, o robjem, a ki pa dhe njerë telashe, a ki pa dhe njerë brenga, a ki pa dhe njerë sprova, thotë, o zotë, jo, asë njëherë, seher jam koni knaqët, seher jam knaqët. Me futjen vetëm në gjenet, edhe nëzirën, ai do t'i haron kretë problemet që i ka pasë më herët. Kurse ai i cili skalon gjuna pa bon si për faqën e tokës, skalon vend pa shku, skalon haram pa bo, kretë i ka bo, epqin e ka shri në këtë aspektet, njeri ma i knaqën, ma i lumëtur në qoftë halal në haram, thot mirët vetëm njëherë zhytën zjarë në gjehenemi, thot o roba ki pa dhe njerë t'i knasi, thot o zotë kur, ser kam qenë qështu i dënum, ser kam qenë qështu i nazapune. E haron kretë ata. Pra nuk krahasohet njëri vetëm të futët njëherë në gjehenem, e jo t'je se në gjehenem Allahu alem me qindra në mija me miliona vjetë që nuk njëhen vjetë atje, kurse një ditë e akiretit është sa 50.000 vjetë kësaj dunjojës. E para mendoje, kurse pejgamberi alayhi salatu wassalam tregon se ai i cili e ka frenu vetin e vet në këtë dunjo, për tregu mirësin e madhe dhe dhunti dhe lumëturin që ka e prend gjenet, e tregon një njërin matë zgjeth, vendin matë mirë. Po njëri cili ka qenën i fundi i cili ka dalën prej zarmit gjehenemit.
Thot ai njerë kur del prej gjehenemit, i djekt, e ka ndryshum qerën e ti, e ka ndryshum trupin e ti, pëse është djek nga gjehenemi. Thot duke dalën prej gjehenemi, thot e ka në themrën e ti një drit, i kalët i shimët. Si kur e shmigavci, i kalët i shimët. Thot hip nur rëshet, kapët me një nëndor rëshet, tjetërën kapët rëshet, kapët rëshet, deri sa e ka përcen urën e siratit dhe ka përcen gjehenemin. Dhe kur e shep për mbra pas e kalët gjehenemin, dhe të elhamdurillah që Allahu Azza wa Jalla shpëtoj nga ki zjarri gjehenemit, nuk du ma tepër. Kur afrohu thot e shep dyrë të mdoja gjenetit paskajshëm, dhe e shep tek një vrim gjenetin për vrime dhe i ndin zonat, i thot, o Zot, më shtim që këtu në gjenet, vetëm që këtu të qki vendit, të qki kohë, që shkem të e po për pare, nuk du ma shumë. Tha o robi jem, a thave që nëse të nxjerrit ti prej gjehenemit, nuk kërkoj asë një send, tha o Zot, vetëm deri këtu. Atër e fut Allahu Azza wa Jalla deri në atë vend. Por kur shikon, pushon pak dhe shen një kopsh, një vend, një lum, do palatat, bukura, habite, deri sa e shen një dritë madhe me nëse, thot mësush ki Zoti, thojnë ja, kjo është palata jote në gjenet. E shen një njeri i cili më fort njeriut shkëlqen, si dritë, thot atja me leki e jo, thot unë jam shërbetori i jotë këtu në gjenet. I thot Allahu Azza wa Jalla, o robi jem, a kërkon diçka, thot o Zot, vetëm derit që atje. Thot o robi jem, a tha që s'kërkoj, tha po o Zot, tha por hin, ti jo që atë vend, po do të kesh sa prej filimit krimit dunjojës, deri në fundin e dunjojës, 10 herë, 10 fish, ma te i përsa ka dunjoja dhe sa ka në ta. Pikër është kriju dunjoja, dhuntit, mirësit, begatit e këdunjojës, edhe 10 fish ma te i për njerin e fundit, e paramendoj njeri i parë i cili ka hinë gjenetin e Allahut subhanu tala. Paramendoj që s'ka hinë në gjehenem hiq, aj që ka hinë drejt në gjenetin e Allahut Azza wa Jalla. Për atë, me ketë nënkuptojmë se lumturia e vërtet është kur njeriu të jetë i lidhur me Allahun Azza wa Jalla. Nëse donë që të jetojsh i lumtur, t'jesh i lumtur, t'jetojsh me familën tënde i lumtur, t'jesh në shtëpin tënde i lumtur, të jetojsh i lumtur, të vdesh i lumtur, të ringjallësh i lumtur, bën veprat mira që Allahu Azza wa Jalla të shpërblej në gradat larta të xhenetit. Për atë dhe tha Allahu Azza wa Jalla, men amila salihan, kush bën veprat mira, min dhekerin e untha janë të barabartë, nuk ka dallim mes mashkullit dhe femrës. Nëse femra bën punë të mira, hinë gjenet, dhe nëse mashkulli bën punë të mira, hinë gjenetin Allahut, edhe do t'jenë lumtur në këtë dunjo, dhe në ahiret kur do të dalin para Allahut Azza wa Jalla, kur do t'i shpërblejnë me shpërblimet e pakufishme. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu, innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Vlezër të nderuar, sot është dita e xumë, dhe është problemi i madh që të dërgojmë salavat mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, ku Allahu dhe melekët e tij i dërgojnë salavat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة